Familjarët e të pagjeturve kanë kushtzuar ministrën për dialog Edita Tahiri që të kërkojnë nga NATO gjinimet satelitore të kohës së luftës përmes të cilave mund të dëshmohen dyshimet për varreza masive. Përmes këtyre xhirimeve ata duan që Edita Tahiri të dëshmojë në Bruksel dyshimet për vendodhjen e varrezave masive për personat e zhdukur të asaj periudhe. Brukseli zyrtar si lehtësuesi negociatave ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës i ka kërkuar të dyja palëve dëshmi për të zhdukurit e kohës së luftës. Këto konkludime dolën pas takimit të mbajtur sot ndërmjet përfaqësuesve të personave të pagjetur dhe ministres Tahiri. Ka qenë kërkesa ime po edhe familjarë të cilët ishin aty. Se aja duhet të siguron imazhet satelitore nga pjesëmarrësit që kanë qenë me njerë mashtrimi këtu, po edhe gjatë luftës këtu. Ata i kanë imazhet satelitore dhe aja duhet të furnizohet me ato imazhet satelitore edhe atëherë i din lokacionet mrena në Kosovë, kështu që mundet në Bruxelles të thëtë me imazhet satelitore kaq lokacione janë Kosovë dhe ata sërbet edhe pse e din, sa ta e në konët më njërë të organizume dhe nga aspekti ushtarake dhe policore dhe din qdo vërrez, edhe për sërbë dhe për neve, por e mojës sërëtërë të të limon shumë. Për kryetarin e Komisioni Qeveritar për personat të zhdukur Prenk Gjetaj, Brukseli është vendi ku ka mundësi të detyrohet Serbia që të tregoj për vendodhjen e varezave masive. Në raport me Serbinë, zdo që është politike, pra ndaj aty ku ka mundësi të detyrohet Serbia, mendoj se duhet më ngrit nivelli bisedime. Ministria për dialog Edita Tahiri ka thënë se lista me emrat e të pagjeturve nga Kosova është në Bruksel, por se Bashkimi Evropian ka kërkuar që të dorëzohen edhe listat e vendodhjes së varrezave të zhdukurve. Kërkesë kjo që nuk është përmbushur nga shteti i Serbisë. Të evidentuar si të zhdukur gjatë luftës në Kosovë janë 1666 persona, për fatin e të cilëve ende nuk është bërë ditur asgjë. Përpjekjet për zbardhjen e fatit të tyre vazhdojnë edhe sot. Ekziston një formë dialogu në mes të palës serbe dhe asaj kosovare me ndërmjetësim të kryqit të kuq ndërkombëtar. Proces ky që ka kaluar nëpër shumë sfida e ngjecie për shkak se Serbia vazhdon të këmbgul në mosdhënie të informatave të sakta.